Përshëndetje miq të Telerevistës Sportive, unë jam Kevin Rapaj dhe do të jemi bashkë për të njohur me zhvillimet e fundit të sportit, si nga vendi, por edhe nga bota. Pa umburkon, nisim me lajmin e parë për sot. Ritmi dhe emocionet e Abisnet Superiores nuk kanë të ndalur në ekranin e radio-televizionit shqiptar. Të mërkurën në orën 16:30 paralelisht vëmendja do të jetë në përballjet Partizani Bylis dhe Teuta Elbasani, ndërkohë në orën 19:30 Dinamo luan derbin me Tiranën. Të njëjtën Vora pret Vllaznin, në krahun tjetër Egnatia mat forcat me Flamurtarin. Sezoni 2025-2026 në Abisnet Superiore po respekton pritshmëri duke prodhuar pafund emocione të transmetuara drejt për drejt dhe ekskluzivisht në rrjetin e radio-televizionit shqiptar. Me një ritëm të shfrenuar, mesjava do të jetë e gjitha për tu parë, jetuar e shijuar në ekranin e gjithë shqiptarëve. Të mërkurën i kthehen emocionet e Superiores, teksa në program janë 3 sfida të interesante për llogaritë të javës së 14. Paralelisht në orën 16:30 do të luajnë përballjet Partizani Bylis dhe Teuta Elbasani. Në Niko Dovana Dursaka, të motivuar nga suksesi kundër Vllaznis, do të bëjë gjithçka për të qëndruar në zonën Final Four. Natyrisht që për të besuar dhe Ngelej Dobi nuk do të jetë as pak e lehtë pasi verdeblut vin pas 6 rezultates pozitive. Gvozdenovic do të ketë në dispozicion golashënuesin Blaset Zague, ndërkohë që në krahun tjetër Dursaka do të bëjnë pafajdarën të skualifikuar. Partizani për të konfirmuar momentin pozitiv do të kërkojë vazhdimsi ndaj Bylisit. Një sfidë e vështirë për të kuqt pasi Mallakaceriolët kanë dhënë të supervizojnë kryqëzit dhe sitarinë e ndemave. Një 90 minutash ku askush nuk dëshiron të humbas pasi diferenca në tabelën e klasifikimit është vetëm 1 pikë. E mërkura mbyllet me drithërima dhe derbin Dinamo Tirana. Në Euroliga, 2 fanellat më të rënda të futbollit shqiptar do të kërkojnë të rikthehen tek suksesi për të mos kompromentuar dhe më tej objektivat sezonal. Të gjendur në presion, vetëm fitoria mund të kënaqë dy kampet në një moment të delikat të sezonit. Të njëjtën Vora sfidon Vllaznin, e cila vjen me moralin të sunguar pas humbjes befasuese ndaj Teutës. Debutuesit e Superiores do të provojnë të hipotekojnë pikë të vyra kundër shkodranëve të uritur për pikë. Sfida që do të përmbyll javën e 14 në Superiore do të zhvillohet në Rogozhin mes Egnatias dhe Flamurtarit. Kampion do të tentojnë fitoren e tretë radhës ndaj Vlonjavëve që javët e fundit kanë treguar progres të kënaqshëm në lojë dhe rezultate. Teuta ka dominuar formacionin më të mirë të javës së 13 të Abisnet Superiore me 3 lojtarë në rreshtimin 4-3-3. Specialistët e emisionit Supergol që transmetohet në RTS Sport përzgjodhen trajnerin e bregdetarëve Ngelej Dobi si më të mirin e kësaj jave. Fitoria në Loro Borici i ka dhënë jo vetëm 3 pikë Teutës, por edhe dominimin në formacionin më të mirë të javës së 13 të Abisnet Superiore. Specialistët e emisionit Supergol që transmetohet në RTS Sport përzgjodhen Ngelej Dobin si trajnerin më të mirë, e bashkë me të dhe 3 lojtarë të Djembëve të Detit, me Maçollin në mesfushë dhe Boçin e Beshira në sulm në rreshtimin 4-3-3. Edhe pse nuk shkoi përtej barazimit në shtëpi me Dinamo, Bylis tregoi vlerat në Adushmuça duke bërë që 2 lojtarët e saj jenë mes më të mirëve. Pikërisht përndreca me Përgjonin vun jo pak në si formacionin kryeqytetas që në këtë 11-shë përfaqësohet nga Ledio Beqa në mbrojtje. Çelsat e Portos këtë javë shkojnë për Dajsinanin me gardianin e Egnatias të pakalueshëm dhe me pritjet vendimtare përballë Tiranës. Përpara tij në mbrojtje, Olbergis i Elbasanit dhe Todorovski Flamurtarit plotësojnë katëshën defensive. Në mesfush një vend edhe për Partizanin që këtë herë përfaqësohet nga Dombia, ndërsa Kasalla, autori i golit të barazimit për Vorën në transfer ndaj Flamurtarit, plotëson vendin e fundit në formacionin më të mirë të javës së 13. Java e 13 ka prodhuar shifra interesante edhe në statistika. Kështu Elbasani me Egnatia janë skuadrat me qarkullimin më të lartë të topit, ndërsa Bylis është skuadra që ka kryer më shumë goditje nga brenda zonës në portën kundërshtare. Pavarësisht numrit të pakët të golave që vendosin javën e 13 në podi negativ të deri tani, sërish nuk mungojnë statistikat interesante në 5 ndeshjet e luajtura në fundjavë. Nëse i referohemi zotërimit të topit, bie në sy se pavarësisht kontrollit më të lartë gjatë 90 minutave, sërish nuk ka rezultuar mjaftueshëm për të marrë pikët e plota. Me përjashtim të Egnatias, skuadrat e tjera nuk ja kanë dalë, ndërsa Teuta ndose pozicionohet në vendet e fundit në këtë renditje ka dalë me 3 pikë nga Loro Borici. Vetëm 4 golat e realizuar këtë javë reflektojnë edhe në pritshmëritë e skuadrave.
Kështu bie në sy shpërdorimi i rasteve të krijuara nga Tirana, e cila nuk ja doli të shënojë në portën e Egnatias. Ndërsa Avora, skuadra që është treguar më cinike, bie në sy këtë javë Vllaznia, e cila ka pritshmëri tepër të ulët, duke evidentuar problemet në sulm. Skuadra që ishte afruar më shumë zonës kundërshtare këtë javë ka qenë Bylis. Mallakastriotët kanë kryer plot 8 goditje nga brenda zonës, duke qenë ekipi më agresiv në metrat e fundit. Të statistik e mbyll Partizani, që realizoi vetëm 3 goditje nga brenda zonës së kundërshtarit, por formacioni Mireliosës ndan vendin e parë me Vllaznin për faullet të shkaktuar me nga 20 brenda 90 minutave. Pas tyre flamurtari me Vorën, ndërsa Elbasani ka qenë skuadra që ka shkaktuar numrin më të vogël të ndërhyrjeve të gabuara. Numri më i lartë i pasimeve këtë javë mbahet nga Egnatia. Rogozhinasit kanë kryer 530 të tilla, që në fakt reflekton edhe qarkullimin më të madh të topit. Teuta e Vora janë dy ekipet me numrin më të vogël të pasimeve. Egnatia ka qenë ekipi me më shumë goditje dënimi në favor këtë javë me 7 të tilla, e ndjekur nga Tirana, ndërsa Vora e Partizani janë dy ekipet e fundit me nga vetëm 2 të tilla. Vllaznia ka nderuar me titullin mirënjohje ish trajnerin e saj, italianin Baldo Raineri. I pranishëm në ndeshjen me Teutën, pavarësisht humbjes së kuqebluve 0-1, Raineri e ka marrë titullin nga drejtori sportiv Joresin Sinani dhe mesfushori Ardit Krymi. Për të, Shkodra si shtëpi e dytë. Ndeshja Vllaznia Teuta ka patur dhe një moment të veçantë. Teksa në pushimin mes pjesëve të lojës, kjo në fushën e stadiumit Loro Boriçi, është faqur ish trajneri i kuqebluve Baldo Raineri. E kjo pas 10 vitësh, dhe si të tillë, Vllaznia ka nderuar me mirënjohje. Një trofe që është dorëzuar nga drejtori sportiv i kuqebluve Joresin Sinani dhe mesfushori Ardit Krymi. Oggi, dopo 10 anni, lo dicevo prima. Pas 10 vitëve e ndjeva të domosdoshme të rikthesha këtu. Shkodra është shtëpia ime e dytë. Takova shumë njerëz me të cilët kam punuar dhe mbi të gjitha Ardit Krymin. Në Shkodër mund të vije dhe në këmbë, sepse ky qytet ka një vend të veçantë në zemrën time. Megjithëse ndeshja përfundoi me humbje 0-1 të Vllaznisë ndaj Teutës, trajneri italian vlerësoi ekipin aktual. Ky është një rikthim i bukur. Falenderoj stafin drejtues për skuadrën cilësore që kanë krijuar këtë sezon. I ndjek rregullisht kampionatin shqiptar. Kam pasur oferta nga ekipet e tjera, por Vllaznia është një klub që ka hyrë përgjithmonë në zemrën time. Baldo Raineri erdhi në verën e 2014-s në krye të bankinës kuqeblu, i emëruar nga kompania zvicerane GEA Sport, që në atë kohë kishte marrë në administrim klubin shkodran. Ai u shkarkua nga detyrat e tij në mars të vitit pasardhës, ku në vend të tij u emërua Luan Zviani. Java e 13 në Abisnet Superiore prodhoi 4 gola në 5 duelet e luajtura. Në këtë raund ra në sy finalizimi Mario Beshiraj, që i mundsoi 3 pikë Teutës ndaj Vllaznisë, ndërkohë Todorovski dhe Kasalla bën që dueli flamurtari Vora të mbyllin në barazim 1-1. Raundi 13 në Abisnet Superiore prodhoi 4 gola në 5 takimet e luajtura, si për të dëshmuar rivalitetin e ashpër që mbizotron në elitën e futbollit shqiptar. Ekipi që përfitoi maksimalisht rezultoi Teuta, që rrëmbeu vendin e 4 pas suksesit befasues 0-1 duke shkaktuar Vllaznisë disfatën e parë në Loro Boriçi. Mario Beshiraj erdhi nga Stoli për të ndëshkuar për të dytën herë këtë sezon shkodranë, duke i mundësuar 3 pikë të arta bregdetarëve. Beshiraj në rjet, Mario Beshiraj, sërish ai ndëshkuesi i Vllaznisë. Flamurtari nuk ja doli sërish të ruaj avantazhin ndaj një rivali direkt për mbijetesë si Vora, duke mos përfituar as pak nga atmosfera e tifozëve kuqezdi në 81 vjetorin e çlirimit kombëtar. Vlonjata zhbllokuan rezultatin me Todorovskin, i cili nga fare e pranë nuk fali Shkëlzen Ruçin. E djatha në port dhe vjen goli. Realizon Todorovski. Vora, si për të treguar se nuk dorëzohet kurrë, barazoi shifra dhe 1-1 përballë flamurtarit me Erik Kasallon. Fantastisti bëri bomberin duke patur lojë fëmijësh depozitimin e sferës në fundin e rrjetës pas një inkursioni fantastik të Bajramajt nga e djatha e sulmit. Bajramaj! Vjen barazimi, shënon Kasalla. Kategoria e parë nuk njeh pushim. Pas ndeshjeve në fundjavë, java e 14 rikthehet në mesjavë me përballje interesante. Pas suksesit 4-3 ndaj Lushnjës, Skënderbeu luan në transfer ndaj Ilirisë, ndërkohë Laçi Pogradeci është takimi ku dy ekipet kanë si objektiv të qartë të forcojnë pozitat në klasifikim.
Kategoria e parë ka hyrë në një fazë interesante tashmë ku çdo hap falc mund të kushtoj shtrenjtë. Supermacina e Skënderbeut nuk e thyen askush, as Lushnja që pavarësisht 3 golave të shënuar në Korçë poshtë 4-3, duke vijuar bindshëm kryesimin pas 13 javësh kampionat me 34 pikë të koleksionuara. Besa merr frymë në klasifikim pas suksesit 3-1 ndaj Korabit, ndërsa Laçi vijon kampionatin me luhatje barazim 2-2 ndaj Kastriotit, ndërkohë që Kuksi fiton pas shumë javësh mungesë duke mposhtur Burelin 2-0. Apolonia mori një sukses në transfer 0-2 ndaj Luftëtarit, duke i shkaktuar një debutim të hidhur në pankim Leder Devollit, ndërsa Pogradeci nuk shkoi më shumë se një barazim 0-0 ndaj Iliris. Kategoria e parë nuk njeh pushim sepse ditën e mërkurë do të zhvillohen të gjitha përballjet për javën e 14. Laçi Pogradeci është takimi ku dy ekipet kërkojnë të blindojnë pozicionet e tyre në klasifikim. Ekipi Kurbinas në vendin e 2 synon të shkëpuz diferenca me Liçenorët aty ku distanca është 1 pikë larg, ndërsa Pogradeci do të tentojë të bëjë surprizën në një transfer delikate. Skënderbeu luan në transfer ndaj Iliris, ndërsa Apolonia kërkon të stabilizojë më tepër situatën në renditje aty ku do të pres Besën. Në përballjet e tjera Lushnja luan ndaj Kuksit, Bureli prej Luftëtarit, ndërsa Korabi do të sfidojë Kastriotin. Legionarët vijojnë të shkëlqejnë në arenën ndërkombëtare, teksa kanë dhuruar asiste dhe gola në fundjavën që lan pas. Kryefjalja ishte padyshim Ernest Muçi, i cili dhuroi gol dhe paraqitje të shkëlqyer, ndërsa lojtarë si Seferi, Mehmeti apo edhe Manaj kontribuan gjithashtu me performanca shumë të mira. Për më tepër ndjekim kronikën. Legionarët vijojnë të dhurojnë paraqitje pozitive në arenën ndërkombëtare me klubet e tyre përkatëse. E padyshim kryefjali kësaj fundjavë që lan pas ishte Ernest Muçi, i cili po shkëlqen me Trabzonspor. Sulmuesi kuqezi shënoi sërish në ndeshjen ndaj Konyaspor, të fituar nga skuadra e tij me rezultatin 3-1. Ky ishte goli i tij i tretë në 2 ndeshjet e fundit të kampionatit. Video e golit bëri xhiro në mediave turke dhe jo vetëm për mënyrën fantastike të realizimit të djaloshit që dikur mbante veshur fanelën e Tiranës në kryeqytet. Rrugën e rjetës në Turqi e gjeti edhe Taulan Seferi. Sulmuesi kombëtares realizoi për Bodrumspor në fitoren e thellë 4-0 ndaj Korumit. Ky ishte goli i tij i 10 sezonal në kampionat. Remana është rikthyer te goli me Al Shariah, duke gjetur rrugën e rjetës në humbje ndaj Al Ain me rezultatin 4-1. Edhe Anis Mehmeti shënoi në fitoren minimale 0-1 të Bristol City në transfer ndaj Portsmouth, një realizim shumë i rëndësishëm që i dha 3 pikë të arta skuadrës së tij. Ndërsa Medon Berisha vazhdon shkëlqimin në Serie A me Lecën, me sfashori kuqezi, ishte sërish lojtari më i mirë në fitoren 2-1 ndaj Torinos, duke dhënë 2 asiste për golet e Koulibaly dhe Banda. Një paraqitje shumë të mirë zhvilloi edhe Thomas Trakoshën në fitoren 3-2 të AEK-ut ndaj Panathinaikosit. Portieri kombëtares ndali një penalti të Zviderskit në minutën e 28, duke i dhënë ekipit të tij një triumf shumë të rëndësishëm. Titullar këtij javë ishin edhe Ivan Balliu, Beraxhim Shitja, Arlin Tajeti, Ylber Ramadani, Julian Sheu, Kristian Aslani, Adrian Pajaziti, Nedim Bajrami, Arber Hoxha dhe Yasir Hasani. Presidenti i FSHF-s Armand Duka është pritur në Tetov për të ndërtuar urat e reja të bashkëpunimit që synojnë një nivel të ri profesionalizmi në futbollin e rajonit. Me synimin e qartë për modernizimin e lojës dhe fuqizimin e talenteve, Duka ka shprehur angazhimin e Federatës Shqiptare të Futbollit për të mbështetur zhvillimin e futbollit në këtë zonë dhe për të krijuar mundësi të reja për lojtarët e rinj. Futbolli modern po ndryshon me shpejtësi, nga organizimi i klubeve te infrastruktura dhe mënyra se fuqizohen talentet e rinj. Pikërisht me këtë vizion zhvillimi, presidenti i FSHF-s dhe zëvendës presidenti UEFA-s Armand Duka vizitoi Tetovën për të ndërtuar urat e reja bashkëpunimi që synojnë një nivel të ri profesionalizmi në futbollin e rajonit. Presidenti Duka u prit nga kryetari i komunës Tetov Bilal Kasami, ndërsa në takim morën pjesë edhe drejtori administrativ i FSHF-s Aldi Topçiu, si dhe presidenti i Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut Masaro Meragic dhe presidenti i Shkëndijës Lazim Destani. Gjatë vizitës presidenti Duka bëri edhe një vizitë punimeve për ndërtimin e stadiumit të ri në Tetov, një projekt kyç që synon të përmirësojë infrastrukturën sportive dhe të ofrojë kushte moderne për futbollin në këtë rajon. Në takim u diskutoi gjithashtu mbi forcimin e futbollit të rinjve, zhvillimin e infrastrukturës me standarde moderne, ngritjen profesionale të klubeve dhe akademive përmes trajnimeve të specializuara, si dhe nxitjen e iniciativave të përbashkëta që do të mundësojnë projekte ndërkombëtare dhe mbështetje institucionale në nivel rajoni. Qëllimi është i qartë, të krijohet një ekosistem futbolli që prodhon talente, rrit cilësinë dhe gjeneron më shumë mundësi zhvillimi ekonomik dhe social për komunitetet. Takimi konfirmoi vullnetin për hapa të përbashkët konkret, të cilët synojnë të sjellin një standard të riorganizimit dhe inovacionit në futbollin në rajon. Duka ka theksuar se pozicioni i tij në UEFA ka hapur mundësi të reja bashkëpunimi dhe mbështetje për iniciativat e këtij niveli. Nuk kam qenë disa herë në këtë stadium, kam ndjekur ndeshje që vërtet ka qenë një stadium në gjendje shumë keqe, pothuajse të mjerueshme, dhe tani është një projekt i bukur
që besoj jam shumë i bindur që do shkoj përpara me bashkëpunimin shumë mirë të le të themi të tre faktorëve dhe aktorëve, kryetarit bashkisë, kompanisë, ekolog dhe me mbështetjen e Federatës Futbollit, pse jo nëpërmjet projekteve të UEFA-s. Ne kemi një projekt i cili mbështet që quhet Hat-Trick, i cili mbështet projektet zhvilluese të federatave nacionale dhe besoj që nëpërmjet padyshim Federatës Maqedonisë Veriut dhe zoti Masar do ta shfrytëzoj këtë për ta mbështetur dhe këtë projekt. Ndërsa takimi konfirmoi vullnetin për hapa të përbashkët konkrete, të cilët synojnë të sjellin një standard të riorganizimit dhe inovacionit në futbollin në rajon. Lara Kulturi sërish në podium në Kupën e Botës në ski. E treta në Colorado në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa ka fiksuar kohën 1 minutë 50 sekonda e 60 qintat. 2 vendet të dyta në Levi të Finlandës dhe në Gurgël të Austrisë dhe tani e treta në Colorado, Lara Kulturi mbetet mbretëresha e skive shqiptare. Representing Albania, duke përfaqësuar Shqipërinë. Bravo. E jashtëzakonshmja Lara Kulturi, për herë të tretë në 4 gara të Kupës së Botës në ski, ngjitet në podium. E tashmë slallomi special po kthehet disiplina e saj zakonshme. Pas vendit të dytë në Levi të Finlandës dhe në Gurgël të Austrisë, Lara Kulturi është e treta në malet Kuper në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E treta mes 30 konkurrentëve në rrëshqitjen e dytë, teksa ka fiksuar kohën 1 minutë 50 sekonda 60 qintat. Në vendin e dytë, Gjermania Lara Dur me kohën 1 minutë 50 sekonda 32 qintat, kurse në vendin e parë, si gjithnjë amerikanja Mikaela Schifrin me kohën 1 minutë 48 sekonda 75 qintat. Vetëm një gabim i vogël në rrëshqitjen e dytë e Lara Kulturit nuk e ka ngjitur në shkallët më të larta të podiumit. Përgjithsësi, ajo është aty dhe kjo është krenari për të gjithë skit shqiptare. Javën e ardhshme, Lara Kulturi do të jetë në Kanada, në sallomin gjigant dhe atë special, pikërisht në Tremblant, me shpresën që do të vazhdojë të ketë rezultate të larta, ashtu sikurse pritet prej saj medalje në lojrat olimpike. Deri më tani, 2 vendet të dyta dhe 1 të tretë në sallomin special dhe vendi 7 dhe i 12 në sallomin gjigant, që do thotë se është mbretëreshe e skive shqiptare. Në përfundim të garës, me njëherë pas vendit të tretë, Lara Kulturi është shprehur e kënaqur. Madje surprizë si pasaj ngjitja në podium, teksa tani më i duhet të mendoj për garën e ardhshme në Kanada. Kuptohet për një tjetër rezultat pozitiv. Derbi shqiptarëve në basketbol për meshkuj për para kualifikueset e kampionatit botëror 2029 ka shkuar për Kosovën. Pikërisht në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi në Shkodër, Kosova e Bujar Locit ka fituar 99-84 në një transmetim të drejt për drejt në rrjetin e radio-televizionit shqiptar. Për Shqipërinë kjo është humbja e dytë pas asaj në Slovaki 63-73. Pas Slovakisë edhe Kosova, një transmetimi përbashkët të RTSH Art Motion, ndërsa derbi i shqiptarëve në basketbol shkoi për Kosovën. Tani më Shqipëria rikthehet në fushën. Premier League vijon të prodhoj emocione të forta. E tillë ishte java e 13, aty ku kryefjala ishte dueli Chelsea-Arsenal i përfunduar në barazim 1-1, një rezultat që lë të pakënaqur topçint pasi Manchester City afrohet në klasifikim, aty ku distanca tashmë është 5 pikë larg. Rikthehen te fitoria Liverpool dhe Manchester United. Java e 13 e Premier League prodhoi emocione, gola dhe rezultate interesante. Chelsea-Arsenal ishte kryendeshja e javës. 2 ekipet e Londrës fillimisht zhvilluan një lojë të ngadalë dhe me lojë fizike, ndërsa në minutën e 38 pas një ndërhyrje të ashpër, Caicedo, mesfushori i Chelsea-t, u ndëshkua me karton të kuq. Në pjesën e dytë, blut kaluan në avantazh në minutën e 48 me Shaloba pas asistimit të Reece James. Miq reaguan shpejt dhe barazimi erdhi në minutën e 59 me Merinon. Arsenal kërkoi deri në fund të shfrytëzonte faktorin numerik, por ndeshja përfundoi me rezultatin 1-1. Chelsea me këtë barazim ban vendin e tretë në kuotën e 24 pikëve, ndërsa Arsenal kryeson renditjen me 30 pikë, por dal vrulli në momentin e gabuar sepse pas tyre vjen Manchester City që fitoi 3-2 ndaj Leeds. Një pjesë e parë dominuar nga qytetarët, Foden dhe Gvardiol shënuan në 25 minutat e para, ndërsa në pjesën e dytë Calvert-Lewin dhe Mecha barazuan rezultatin.
Në frymën e fundit, Foden sërish do të nxirrte nga telashet Guardiolën, që shënoi golin e fitores. Pas 3 ndeshjesh pa fitore, Manchester United rifitoi qetësinë me një sukses 1-2 me përmbysjen në Selhurst Park kundër Crystal Palace. Mateta kaloi në avantazh vendasit, ndërsa në pjesën e 2 Zirkzee dhe Mount shënuan respektivisht në minutat 54 dhe 63. Vendi 7 për djajt e kuq me 21 pikë që shohin në horizont Europën. Liverpool rikthehet tek fitoria pas 2 humbjeve radhazi, ndaj West Ham vendosën golat e Isak dhe Gakpo, duke rikthyer të paktën për momentin në identitet ekipin e Slot. Në takimet e tjera, Aston Villa fitoi 1-0 ndaj Wolverhampton, Nottingham poshtë nga Brighton 0-2, ndërsa Tottenham vijon momentin e keq pasi pësoi humbjen e tretë radhazi, kësaj here nga Fulham me rezultatin 1-2. Këto ishin lajmet e përgatitura nga Telerevista Sportive dhe kolegët e RTS Sport për ditën e sotme. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj që të qëndroni në ekranin e RTS 1D për të ndjekur në orën 17 në Kora Ale me Flori Gjinin. Bashkë shihemi nesër.